Mirë mbrëma të dashur miq, mirë se erdhët. Është e njëjtë sot, edhe unë juftoj të gjithëve të na ndiqni të njihni personazhin që kemi përzgjedhur. Zakonisht e njëjtëve të gjithë ata që na ndjekin prej kohësh në Naten Vone janë mësuar të diskutojmë, të flasim, të njohim nga afër personazhe shumë të njohur me një jetë të shquar publike, po themi, politikan, artist, rrallëherë kemi pasur mjek. Dhe harrojmë ndonjëherë që janë ata njerëzit që kanë në dorë jetën tonë. Unë sot kam zgjedhur si rrallëherë bëj një mjek, sepse mendoj që ai është një personazh shumë interesant e njëkohësisht një njerëz që është shumë i rëndësishëm në atë që bën. Ai është një kirurg ginekolog, Gerasimos Marinakis, është një nga ata njerëz që kanë në dorë jetën dhe shëndetin e shumë femrave të cilat vuajnë nga patologji të ndryshme. Do të diskutojmë me të shumë çështje që kanë të bëjnë me shëndetin riprodhues të femrave, por jo vetëm, edhe për problemet e shëndetësisë në përgjithësi. Prandaj unë jam shumë e kënaqur sot që kam të ftuar doktor Marinakis. Mirë se erdha. Faleminderit që më ftuat, Jonida. Jam shumë i kënaqur që jam në emisionin tuaj dhe jam gati për pyetjet tuaja. Unë dua ta nis fillimisht me një ditë të zakonshme tuaja. Si është ajo? Sa operacione bëni ju në ditë? Sa nën presion është dita e një kirurgu ginekolog? Well, it varies. I give you an example. Yesterday I had 3 operations. Varet, po ju jap një shembull. Dje kisha 3 operacione. Ndonjëherë kam 5 apo 4. Ka ditë nuk kam fare. Unë mundohem t'i ndaj ditët në mënyrë që t'i balancoj këto operacione. Mundohem që të operoj rreth 3 apo 4 orë në ditë dhe më pas konsultohem me pacientët në klinik. Pra është një situatë e cila varion, megjithatë mesatarisht kryej 8 deri në 10 operacione në ditë. A keni ju ankthim përpara se të hyni në operacion se si do të shkojë ai, apo një mjek me eksperiencë, një kirurg me eksperiencë e ka sigurinë, e di çfarë do të bëj, e di si do të dalë rezultati i ndërhyrjes? I think part of the success is, first of all, is the training. What kind of training you have done? Mendoj që pikë së pari pjesë e suksesit është trajnimi, pra se çfarë eksperiencë ke, cili të ka mësuar të operosh. Pra këto janë gjërat e para, se sa ka zgjatur trajnimi dhe sa intensiv ka qenë. Së dyti, kur je gati që ti bësh gjërat i vetëm, duhet ti përzgjedhësh mirë rastet, pra të performosh operacionin e duhur në pacientin e duhur. Mendoj se ky është çelësi për të qenë një kirurg i suksesshëm. You always want the things to go well. Actually, you want things to go very well, to go perfect. Gjithmonë ekziston shqetësimi për t'i bërë gjërat në perfeksion, dhe për shkak të kësaj dëshire vjen edhe ankthi, por pasi fillon operacioni e gjitha kjo mbetet prapa. Sa i rëndësishëm është trajnuesi në këtë pikë, profesori i mjekëve të tjerë, edhe cilët kanë qenë profesorët tuaj, ata që kanë dhënë këtë siguri që ju keni sot për të bërë operacione të vështira të suksesshme në të njëjtën kohë? I think it's the most important thing. I was very lucky in my career in terms of Mendoj se kjo është gjëja më e rëndësishme. Unë kam qenë me shumë fat në karrierën time. Kam punuar me një person i cili është idhulli im në fushën e kirurgjisë dhe kjo gjë më dha entuziazmin për të punuar shumë. In a way in the surgery. So that gave me the enthusiasm to work hard. And Ai është personi I cili e bën kirurgjin të duket si diçka e thjeshtë dhe të njëjtën gjë po mundohem ta bëj edhe unë. Pra çdo gjë që unë bëj, sado e ndërlikuar që të jetë, mundohem që ta bëj atë të duket e lehtë dhe kjo bën që të kem sukses. Sot thonë që kirurgjia më e suksesshme është plagë e vogël, kirurg I madh, dhe jo plagë e madhe, kirurg I madh siç ka qenë mbase edhe shumë kohë përpara, kur kjo fushë ishte akoma e pa eksploruar sa që është sot. Këtu futemi tek teknikat që sot janë bërë shumë të sofistikuara. Kam parasysh laparoskopi, një çarje e vogël e ti mund të operosh pothuajse gjithë trupin e njeriut. I think you're saying this to flatter the surgeons so that they do minimal access surgery. It's what you learn to do. Mendoj se e thua këtë për t'i bërë qefin kirurgëve në mënyrë që të mos bëjnë prerje të mëdha. I can do a surgery, an open surgery, but
Mendoj se kryesore është mënyra se si e mësuar. Për mua është shumë më e thjeshtë të operoj nëpërmjet të çarave të vogla. Mund të operoj edhe në një të çarë më të madhe, megjithatë e shikoj se ndonjëherë ata që nuk janë mësuar me këtë teknik më ndjekin me admirim. Për mua edhe për njerëzit me të cilët kam punuar, kjo është diçka rutinë. Kjo është diçka të cilën unë do t'ja këshilloja edhe mjekëve të tjerë që ta shikojnë dhe ta admirojnë. Është e vështirë, po jo aq sa për të hequr dorë. Nëse ke patur trajnimin e duhur, atëherë kjo teknik është po aq e thjeshtë sa një operacion i hapur. Çfarë është laparoskopia? Shumë e njohur, edhe besoj e përhapur mjaftueshëm në kohët që jetojmë për këtë lloj kirurgjie dhe kur përdoret ajo më së shumti? It is a wide method which actually has been used by different specialties. General surgeons using it, urologists using it. Është një metodë e cila përdoret nga specialistë të ndryshëm. Përdoret nga kirurgët e përgjithshëm, urologët dhe ginekologët. Ajo çka ne mundohemi të bëjmë gjatë laparoskopisë është të bëjmë të çara të vogla në mënyrë që të shmangen prerje të mëdha. Në këto të çara të vogla ne presojmë ajër në mënyrë që të krijohet hapësira e mjaftueshme për të operuar. Instruments, all sorts of instruments, scissors, hooks. Në këto të çara vendosen gjithashtu edhe instrumentet mjekësore si gërshër, kapse apo pajisje elektrike të cilat ndihmojnë në kryerjen e operacionit. So we have high definition camera. High definition camera. Çelësi i operacionit është kamera. Ne kemi kamera high definition si dhe kamera 3D. Të gjitha këto e bëjnë operacionin më preciz. Mund të shikosh çdo detaj të vogël, veçanërisht në rastin kur ka hemoragji. Të gjitha këto duken më të zmadhuara dhe kjo krijon saktësi. Është një teknikë e cila përdoret për të operuar në zonën e stomakut. So when you see little blood in laparoscopy, it's like there's no blood in open surgery. And that gives accuracy. And as I said, it's a technique that we're using it to operate inside the abdomen, especially the gynecologists in the pelvic gynecological organs. Është një procedurë endoskopike. Gjysma tjetër e kësaj procedure është historoskopia, ku ne vendosim kamerën brenda hapësirave, megjithatë, kësaj here nuk na vjen në ndihmë ajri, por uji. But there the medium is not gas, it's not air, it's just water when it helps us to see through. Sa e vështirë është të bësh ndërhyrje laparoskopike? E kuptuam që është ajo kamera high definition, është ajo kamera deri në 3D. Ku janë vështirësitë e kësaj ndërhyrje? Nga një çarje shumë e vogël, cilat janë vështirësitë? Sa specialist duhet të jesh për ta bërë të suksesshme një ndërhyrje të tillë? They're not main lines of difficulties. You can do all sorts of operations through these little holes. I know it sounds a little bit excessive. Nuk ka shumë vështirësi. Mund të kryesh lloje të ndryshme operacionesh nëpërmjet këtyre të çarave të vogla. E di që ndoshta duket pak e tepruar kur e them se nuk ka vështirësi, megjithatë është e vërtetë. Mund të kryesh lloje të ndryshme operacionesh. Kjo fal edhe teknologjisë e cila të ndihmon. My position during the surgery, because you have to have a definite position not to have any aches in your back, in your neck, on your shoulders. Ne kemi një sër pajisjesh të cilat ndihmojnë në këto lloj operacionesh. Vështirësia që un kam hasur është vetë pozicioni im. Duhet të mos kesh asnjë dhimbje në shpinë, në qafë apo në shpatulla, sepse procedura mund të zgjasë shumë orë. Mund të duhet të kryesh 4 procedura në ditë dhe për këtë arsye duhet të kujdesesh edhe për veten tënde, pasi ka raste ku mund të ndihesh i mpir. Big masses and there's no much space to look inside. Një tjetër sfidë është edhe momenti kur duhet të lëvizësh pjesë të mëdha dhe nuk ke hapësirë të mjaftueshme për të parë në brendësi. Ka mënyra për të lëvizur këto pjesë. Megjithatë, ndonjëherë hapësira nuk është e mjaftueshme për të futur aparaturat ndihmëse. Prandaj them se 90% e procedurave mund të kryhen fal laparoskopisë. Ndonjëherë është e nevojshme të kryesh një operacion të hapur. Sometimes we have to do an open surgery to move on with the procedure. Cilat janë problematikat më të mëdha, patologjitë më të zakonshme sot, edhe më shqetësuese sot për shëndetin riprodhues të grave? Ne kemi dëgjuar për kancerin e qafës mitrës, për kancerin e vezoreve, edhe sa prej këtyre problematikave zgjidhen sot nëpërmjet ndërhyrjeve kirurgjikale, laparoskopia apo qoftë edhe një kirurgji e hapur, po themi? With laparoscopy in gynecology, you can treat all the benign pathologies. Let's start from ovarian cysts, fibroids, adhesions. Me anë të laparoskopisë në ginekologji mund të trajtohen të gjitha patologjitë benigne,
duke filluar nga qistet, fibroidet, dhimbjet në fund të barkut, shtatzanit ektopike, kur embrioni nuk është i vendosur aty ku duhet, e të tjerë. So all the range of benign surgery can be treated by laparoscopy. And it's not just a treatment. Laparoscopy helps for diagnosis. So when somebody has pain, Pra çdo patologji benigne mund të trajtohet nëpërmjet laparoskopisë. Dhe jo vetëm kaq, laparoskopia nuk ndihmon vetëm në kurimin e këtyre problemeve, por edhe në përcaktimin e diagnozave. Në rastet kur pacienti ka dhimbje, laparoskopia mund të ndihmojë për të përcaktuar shkakun. Edhe në rastet kur një çift nuk bën dot fëmijë, laparoskopia mund t'i japë përgjigjen. Pra ajo shërben si një mjet hetues jo vetëm për të kuruar. As a tool of investigation, not just as treatment. Going to malignant disease, when it's cancer, we can still do. Në rastin e sëmundjeve maligne, pra në rastin e kancerit, laparoskopia përsëri mund të shërbejë. Në disa pjesë, kurimi i kancerit kryhet nëpërmjet kimioterapisë, megjithatë kemi reduktuar pjesën e ndërhyrjes kirurgjikale në ginekologji. Laparoskopia ndihmon veçanërisht në rastet kur kanceri është në fazat e para. Cancer in gynecology. I give you an example. Cervical cancer, most of the cancers are being treated these days by radiotherapy with better results than surgery. Në rastet kur kanceri është përhapur masivisht, ndonjëherë as metodat klasike nuk mund të ndihmojnë. Megjithatë, kanceri është një sëmundje e cila përfshin disa disiplina. Janë raste kur bashkohen specialistë të fushave të ndryshme, radiolog, onkolog, kirurg të përgjithshëm. Kur vjen puna te kanceri, atëherë duhet trajtuar nga një ekip mjekësh. But when it comes down to cancer, we're moving on a little bit further from that just the gynecology. It's not just the gynecologist's job, it's a multidisciplinary thing. It's something that many specialists are getting involved. Radiologists, interventional radiologists, oncologists, general surgeons. So it's something that a team of doctors have to look after. It's not one-man show when it comes to the cancer. Shiko, ka shumë përfitime nga laparoskopia. Deri tani ne kuptuam disa. Janë çarje vogël, fakti që ti mund t'i shohësh gjërat nga afër edhe për t'i investiguar brenda trupit për të parë se çfarë ndodh aty edhe kur gjërat nuk janë shumë të qarta. Anestezia, a bëhet me një anestezi totale, një anestezi lokale, sa janë ditët e qëndrimit me një ndërhyrje laparoskopike? Në këtë aspekt, cilat janë përfitimet? Well, the benefits of laparoscopy, first of all, is scars. So we have minimal scars. So we have aesthetic benefit, we have less scar, less pain. There's a less painful procedure. It's recovery. Pikë së pari, përfitimet e laparoskopisë janë shenja minimale, pra kemi përfitime estetike. Kemi më pak shenja e përpasoj më pak dhimbje. Është një procedurë më pak e dhimbshme. To the patient. So soon the patient recovers, following day we see them, they go home under instructions. Një tjetër përfitim është shërimi. Pacienti mund të kthehet në shtëpi një ditë pas procedurës, ndërsa në rastet e diagnozës mund të kthehet që atë ditë. Dhe jo sepse nuk duam t'i mbajmë në spital, por sepse nuk ka asgjë tjetër për të bërë. Pas procedurës ne I vëzhgojmë dhe të nesërmen ata mund të kthehen në shtëpi. Kjo është diçka më e mirë për pacientët, pasi mund t'i kthehen më shpejt jetës së tyre. Nëse bën një operacion të hapur, për t'ju rikthyer jetës normale të duhen të paktën 6 javë, ndërsa me laparoskopin pas një jave mund të kthehesh në punë. Ka kosto më të ulta dhe për vetë sektorin e mjekësisë. Mund të duket sikur kërkon më tepër kosto, megjithatë reduktimi I qëndrimit të pacientëve në spital është me mjaft përfitim. Në krahun tjetër, qëndrimi I pakt në spital ul rreziqet për pacientët, rreziqe të tilla si bllokimi I enëve të gjakut në këmbë apo infeksionet. Këto janë përfitime dhe së bashku me saktësinë e këtij procesi formohet një procedurë kirurgjie shumë e mirë për pacientët. Veçanërisht kur bëhet fjalë për femrat që kanë kryer laparoskopi, flasim për sistemin riprodhues. Kur femrat janë gjatë viteve aktive të riprodhimit, atëherë ato kërkojnë të kenë një ndërhyrje të saktë kirurgjikale. Në këto raste duhet të jesh shumë I kujdesshëm pasi një gabim I vogël mund të reduktojë vitet e prodhimit. Prandaj mendoj se nuk është thjesht fitimprurse, por është edhe e nevojshme që në ginekologji të përdoret sa më shumë laparoskopia, veçanërisht për arsye riprodhimi. Productive reasons. Laparoskopi edhe një term tjetër që unë kam dëgjuar, që është një tjetër, po themi, lloj ndërhyrje që bëhet sot edhe në spitalet tona, që është histeroskopi, nëse jam
Yeah, në rregull me terma. Perfect. Ku ndryshon laparoskopia nga histeroskopia? Çfarë ka më tepër kjo e fundit nga laparoskopia? Hysteroscopy is the other part of the gynecological endoscopic surgery. Is when we introduce the camera through the neck of the womb up inside the womb. So we look the inside of the womb, the uterus. Histeroskopia është pjesa tjetër e kirurgjisë ginekologjike endologjike. Është pjesa kur ne vendosim kamerën brenda uterusit. Kjo është histeroskopia. Ne përdorim një kamera e cila nuk na ndihmon vetëm për të parë, por edhe për të performuar operacionin. Në këtë kamera montohen pjesë të tjera të cilat mund të tërheqin apo përkulin pjesë të përbëra nga fibra. Mund të themi se histeroskopia është e vetmja mënyrë për të kryer këto procedura brenda në uterus. In this occasion, I would say that's the only way to be done, by hysteroscopic intervention. Edhe kur kemi të bëjmë me shtatzani, gjatë muajve të shtatzanis, mund të ndodhin, mund me histeroskopi të futesh brenda uterusit apo mitrës? There's no place during pregnancy for hysteroscopy because it is a place that nobody should enter surgically because inside the womb it's the pregnancy. Nuk mund të përdorësh histeroskopi pasi gjatë asaj kohe po zhvillohet shtatzania. Ne kemi kryer laparoskopi gjatë shtatzanisë, pra heqjen e çisteve pasi është diçka e sigurt, ndërsa histeroskopia nuk duhet të bëhet gjatë shtatzanisë dhe sigurisht të gjitha femrat të cilat duan të kryejnë një nga këto procedura duhet të sigurohen se nuk janë shtatzan përpara kësaj procedure. Risqet e histeroskopisë, risku që ajo mbart me vete, apo vështirësit, po themi, nëse laparoskopia kishte vështirësi të natyrës që ne I shpjeguam pak përpara, histeroskopia, ku ka vështirësit, ku ka risqet? If you have an anesthetist, a good anesthetist, if you have good equipment, if you have selected your patient well, Nëse ke anestezist të mirë, nëse ke pajisje të mira, nëse I ke përzgjedhur siç duhet pacientët, atëherë e di se ç'po bën dhe cila është arsyeja e procedurës. I don't see difficulties. Of course, all procedures they have risks. Small numbers of risks, which they're not. Nëse ke pajisjet e duhura nuk shon ndonjë vështirësi. Sigurisht që të gjitha procedurat kanë rreziqe të vogla. Nuk është problem nëse I di këto rreziqe dhe di si t'i riparosh. Very, very small. And when you do surgery, it all comes down to infection. But there are ways. Për sa I përket histeroskopisë, rreziqet janë shumë të vogla dhe ajo që mund të përmendet është infeksioni, por ka mënyra për ta reduktuar edhe këtë faktor. Për shembull nëpërmjet antibiotikëve ose duke u siguruar që ambienti të jetë steril. Unë jam me shumë fat pasi mjedisi ku punoj I më njanon të gjitha këto shqetësime për të cilat folëm. Se duhet bëhet patjetër histeroskopia në një qendër endoskopike? Let's say you need an operation. Okay, where would you choose to go? You will go in a place that you know that people there are certified from a West European country to do this operation. Le të themi se ke nevojë për një operacion ku do të zgjidhje të shkojë në një vend ku e di se personeli është I certifikuar nga vendet perëndimore, në një vend në të cilin janë pajisjet e duhura, në një vend I cili ka performuar shumë operacione të ngjashme, që monitoron gjithçka, apo në një vend ku të gjitha këto bëhen rastësisht. Unë për vete do të shkoja tek I pari. I would go in the first place. Me too. Unë kam dëgjuar doktor Marinakis që ju jeni shumë I mirë në këtë profesion, që ju jeni një kirurg I pagabueshëm, më I miri, nuk e di nëse mund të them ndër më të mirët, nga specialistë të tjerë. Pyetja ime në fakt është çfarë ju bën ju më të mirin në laparoskopi, në histeroskopi, edhe ku qëndron dallimi midis një kirurgu ginekologjik që është më I miri edhe të tjerë që nuk janë edhe aq të mirë? Ku qëndron çelësi I suksesit tuaj? I don't think they're ordinary doctors. I think all the doctors they have formed a legend behind them because I think it's a difficult profession. Nuk mendoj se ka mjek të nivelit të ulët. Mendoj se kështu është krijuar legjenda. Pasi ky profesion është mjaft I vështirë, kështu që unë I vlerësoj të gjithë mjekët në Shqipëri, edhe ata në mbar botën. I've been here for over a year and I'm trying to do the best. Është një punë e vështirë për t'u bërë.
Për sa i përket karrierës time, unë gjendem këtu prej një viti dhe po mundohem të bëj sa më mirë atë që unë di të bëj. Nuk jam shumë i sigurt se si e mendojnë të tjerët. Megjithatë, nëse ky është perceptimi i njerëzve për mua, atëherë jam shumë i lumtur dhe më bëhet qefi që e dëgjoj, sepse kjo është një punë që kërkon kohë dhe të lodhë. To hear that, to carry on and do the same work. I feel that because I've been in a different environment where Është shumë pozitive kur një doktor merr vlerësime në mënyrë që të vazhdoj përpara me të njëjtën mënyrë. Unë kam punuar në vende ku sektori mjekësor ishte mjaft cilësor, kam punuar mjaft vite me teknologji të përparuar dhe kam marrë trajnimin nga atje. Jo vetëm trajnimin, por edhe mentalitetin se si të merrem dhe të komunikoj me njerëzit, se si të zgjedh rastet. Për këtë arsye ndihem disi i detyruar që këtë t'ia transmetoj mjekëve të tjerë, për të ndihmuar sistemi mjekësor rreth rrotulmeje. Mundohem që ta çoj këtë përpara së bashku me doktorët e tjerë dhe jo vetëm me mua. Try to move all this forward with me, not just me. Në gjithë këto vit që ju keni që punoni në Shqipëri, që i kryeni të gjitha këto procedura në Shqipëri, kontakte keni pasur, besoj që pjesa më e madhe e ekipit përbëhet nga mjek shqiptar. Si të duken mjekët shqiptar? Dhe nga se, po themi, kanë vuajtur mjekët në Shqipëri, nga mungesa e trajnimeve, nga mungesa e mjeteve teknologjike që janë investime që duen t'jenë në duart e mjekëve shqiptar për të ecur përpara edhe për të bërë procedurat vështira. Si të duken? Kush problemi? I can't compare it with Greek doctors because I have to say I don't have much of experience from the Greek reality because I was for long in the UK. In terms of the Albanian doctors, again, I feel very lucky. Nuk mund të bëj krahasime me mjekët grek, pasi nuk di shumë nga realiteti atje, duke qenë se unë kam punuar për një kohë të gjatë në Mbretërinë e Bashkuar. Përsa i përket mjekëve shqiptar, më duhet të them për të dytën herë që ndihem me fat. So you have to see what are your resources. And I started from the doctors, they work there full time. And for me it was a very good surprise because as resources, I had very good resources there. So I had very good doctors there. So I thought like, Kur fillova të punoj në spitalin Hygeja, doja të shikoja se si funksionon ky departament. Mendoj se gjëja më e rëndësishme në një spital janë burimet njerëzore, prandaj duhet parë situata e këtyre burimeve. Pash që kishte mjek shumë të mirë dhe mendova, kjo ishte. Mund të formojmë një ekip dhe mund ta çojmë përpara këtë departament. Unë mund të prezantoj gjëra të reja si laparaskopia apo histeroskopia. Megjithatë tashmë, në spitalin Hygeja, mund të qëndroja në një terren të sigurt fal strukturës së spitalit, menaxhimit dhe veçanërisht mjekëve. The management of the hospital who helped with all these things and specifically with the doctors of the hospital. So the gynecologists I came across there, for me was a good surprise. Sigurisht që atyre nuk ju ishte dhënë mundësia për të patur të njëjtën stërvitje si unë, por mendoj se ata i kishin shfrytëzuar më së miri mundësitë që i ishin dhënë deri më tani dhe ato të cilat po japin në vazhdim. I think that they got most of it and they try to get most of it even now. Pra kam një mendim shumë të mirë për doktorët shqiptar, veçanërisht me të cilët ata unë punoj. Mendoj se ky është brezi i ri i mjekëve. Për këtë arsye duhet të fokusohemi te ky brez dhe të ecim përpara pasi kjo është e ardhmja. And that's where we have to focus on this generation of the doctors and to move on because this is the future. I don't have much of experience from Nuk kam shumë eksperiencë për sa i përket mjekëve të sektorit publik, pasi nuk kam kontakte të drejtë për drejta. Nuk dua të komentoj mbi nivelin e diagnozave apo nëse menaxhimi është i mirë apo jo, por më duhet të them se çdo mjek ka bërë një punë të mirë. Specifically on what if I think the level of the diagnosis or the management is good or not. But as I said, every doctor is a small Unë do të zgënjehesha shumë nëse doktorët punojnë përpara, pasi gjërat duhen bërë për pacientët. Kur ke një pacient e femër, duhet ta trajtosh njësoj si gruan, vajzën apo nënën tënde. Did it for wealth or for you have to focus on the patient, and when you see a patient, when you see a woman, you have to think that you see your wife, your daughter, your mother. Ka shumë pyetje që unë dua t'ja bëj doktor Marinaki, si çdo doja t'ja bëja kujdo doktori tjetër për të kuptuar pak a shumë me çfarë përballet ky lloj profesioni, cilat janë
vështirësitë në botën e tyre të brendshme, po do të vazhdojmë të mbetemi pak tek pjesa e parë në pjesën teknike. Laparoskopi, histeroskopi janë absolutisht teknika të fundit, të reja, të cilat e kanë ndihmuar shumë kirurgjinë ginekologjike sidomos. Sa të përhapura janë ato? A mund çdo kush t'ia lejoj vetes, çdo pacient t'ia lejoj vetes, apo akoma mbeten të shtrenjta dhe një pjesë mund t'ia lejoj vetes për shkak të kostove që ka, për shkak të çmimit që ka një ndërhyrje e tillë? Pse është kaq e shtrenjtë? Well, I think every woman deserves expensive things in life, isn't it? Çdo grua që e ka mundësin, po ato që nuk e kanë mundësin, do donin gjithat kishin shëndetin mbi të gjitha. Well, joking aside, I've tried to, when I look down on the costs in my hospital, what it cost, the cost for a woman to have an endoscopic surgery is exactly the same as having an open surgery. Mendoj se çdo grua në jetën e saj meriton gjëra me vlerë, apo jo? Duke lënë më një shakat, kostot e një operacioni endoskopik në spitalin tim janë të njëjta me ato të një operacioni të hapur. Kemi kuptuar se me një proces laparoskopik mund të reduktojmë kostot dhe t'i barazojmë ato me një operacion të zakonshëm. Everywhere in the world, it's the same. So if you go in London to have a laparoscopic hysterectomy, for example, or an open hysterectomy, in the private sector, you have to pay the same. If you see the... Me sa kam vënë re unë, e njëjta situatë është edhe në vende të tjera të botës. Për shembull në Londër, në sektorin privat, çmimi i një operacioni laparoskopik është i njëjtë me atë të një operacioni të zakonshëm. Duket e shtrenjtë, megjithatë nuk është aq e shtrenjtë. Than a laparoscopic hysterectomy. So it looks expensive, but it's not as expensive. Sa kushton sot një ndërhyrje laparoskopike? Nëse ka, po themi, çmime fikse. Dhe duke marrë parasysh që shtrimi është i shkurtër, do të thënë ti brenda ditës mund të shkosh në shtëpi, ndërhyrja nuk është shumë e madhe, procedura mund të zgjasë shumë më pak se sa një kirurgji tjetër e hapur. Si vendosen çmimet? Pse është kaq sa është? As I said, it's not as expensive as people they might think. Siç e thash, nuk është aq e shtrenjtë sa mendojnë njerëzit. In general. How much? I heard 1.500 euro, 3.000 euro, në varësi të rasteve. Deri ku shkon? Let's say it's less than 3,000 euro. Even a big surgery is much less. It's less than 3,000 euro. Më pak, pa. We have to consider. Le të themi më pak se 3.000 euro. Edhe një ndërhyrje më e vështirë kushton më pak se 3.000 euro. Ne kemi marrë parasysh sa paguhen njerëzit në Shqipëri dhe jemi munduar të reduktojmë kostot, sigurisht pa reduktuar cilësinë e shërbimit. Pra çmimi i një laparoskopie në Tiranë nuk do të jetë i njëjtë me atë të një procedure të tillë në Athinë ose në Londër. Por çmimi do të shkojë në përputhje me pagën e njerëzve. And of course, a hospital when it functions here, it might have less cost because the salaries are less than the cost it will have in London and New York. Again, the same is in the IVF. So IVF will be cheaper in Tirana than in Athens. But it's not 3,000 euros, it's less. I would say the most expensive laparoscopy, you do like a laparoscopic hysterectomy, for example. Megjithatë, nuk është 3.000 euro, është më pak. Do të thoja se edhe procedura më e vështirë laparoskopike kushton shumë më pak se 3.000 euro. Për sa i përket histeroskopisë, kostot janë edhe më të vogla se 1.000 euro. Megjithatë, nëse krahasohen çmimet e sektorit privat me ato të operacioneve të hapura, do të shikosh se nuk ka shumë ndryshim dhe sigurisht që nuk ka kosto të fshehura. It's similar. You don't see much differences. And of course, there are not any hidden costs. When you give the price, this is it. Ky çmim i përfshin të gjitha: shpenzimet e spitalit, mjekët, analizat histopatologjike. Kur njerëzit vinë tek unë, mundohem t'ua bëj të qartë se kjo kosto i përfshin të gjitha dhe sigurisht kur ka probleme financiare, mundohemi të bëjmë ulje në varësi se sa është e nevojshme për procedurën. But when I try to say clearly that this is it, that's the cost. And of course, when we come to the situation that there might be like even a financial problem, we always try to just say, okay, can be a discount or something. Depends how much is needed this procedure. E kuptoj.
Megjithatë do të shkëputemi për pak publicitet, do të bisedojmë me doktor Marinakisin në pjesën e dytë për karierën e tij, për rastet që ai ka pasur, për vështirësitë që ai ka hasur, për rastet e suksesit që kanë kaluar në përduart e tij, për shkollimin, për shumë e shumë gjëra të tjera, edhe për botën e brendshme të një kirurgu ginekolog. Pas pak. Jemi rikthyer. Doktor Marinakis na tha në pjesën e parë të bisedës, vetëm dje ka pasur 3 raste të operacionit. Arrin ti njohësh mjaftueshëm pacientët që operon? Çfarë është e rëndësishme të dish për ta? Sometimes it's hard to remember all of them. I keep notes, so I just write down what I do and I keep records. And this do help to remember the patients. Ndonjëherë është e vështirë për t'i mbajtur mend të gjithë, kështu që unë mbaj shënime. I shkruaj ato që bëj dhe ruaj të dhënat. Kjo më ndihmon për t'i mbajtur mend pacientët. Ndonjëherë me pacientët, për ndonjë arsye, krijohet një farë tërheqje e veçantë. Duket sikur je i lidhur me ta dhe nuk i harron kurrë. Because when you see the patient, you always think like, oh, this could be my mother or my daughter. It's like somebody I know very well. Nuk po them se këta janë të preferuarit e mi, pasi, siç thash, kur i sheh pacientët, mendon se kjo mund të ishte mamaja apo vajza ime, ose dikush të cilin ti e njeh mjaft mirë. Kjo është mënyra se si i shoh pacientët. Ndonjëherë ka pacient me të cilët ndihesh më i lidhur se me të tjerët, edhe si mjek, veçanërisht kur shikon rezultate pozitive. Për shembull, kur bën një ndërhyrje e cila e ndihmon pacienten të mbetet shtatzan dhe kur ato kthehen pas disa muajsh dhe thon, "Shiko doktor, pas histeroskopisë ndodhi ajo që thatë ju, unë jam shtatzan." Nuk i harron këto raste, i mban mend. Sa e rëndësishme është marrëdhënia midis mjekut edhe pacientit, besimi që pacienti duhet ketë tek mjeku që e merr përsipër, aq më tepër kur kemi të bëjmë me raste të vështira. Edhe si krijohet kjo, doktor Marinakis? Sa e vështirë është për të krijuar marrëdhënia e besimit? It's not that difficult. You have to keep a balance. Sometimes if you get too tired, if you have worked a lot, if you feel exhausted, you might not be able to give time to the patient when you see in the clinic. Nuk është shumë e vështirë. Duhet të ruash një farë balance. Ndonjëherë nëse ndihesh i lodhur, nëse ke patur shumë punë dhe je i sfilitur, mund të mos jesh në gjendje të japësh kohën e duhur pacientëve që vinë në klinikë. Dhe ndonjëherë nëse ke ndonjë pacient të vështirë, mund të ndihesh në ndrysni, prandaj duhet të ruash një balancë në punë. The reason what it moved you to become a doctor is that Kur e ndjen se nuk ke më fuqi pasi ke patur një ditë të lodhshme, atëherë është mirë të ndalosh dhe të vazhdosh të nesërmen. Por në krahun tjetër nuk është aq e vështirë pasi arsyeja që të shtyn të bëhesh mjek është pikërisht kjo, të kujdesesh për njerëzit dhe të ndihesh i plotësuar kur kujdesesh për ta dhe kur ata vinë të takojnë për të zgjidhur një problem. Kur ke reputacionin e një mjeku që kryen operacione, atëherë ata që vinë të takojnë e dinë që e kanë të nevojshme një ndërhyrje. Nëse mua do më duhej të operohesha, atëherë do të zgjidhja shumë me kujdes kirurgun tim, do të shikoja nga do. Pra kur pacientët vinë tek unë, atëherë them, prit pak, ata ka nevojë për një operacion dhe më kanë zgjedhur mua. Atëherë ndihem edhe më i përgjegjshëm. Ndej detyrimin për të kujdesur për ta, për të bërë më të mirën. Kur e bën këtë për një kohë të gjatë, edhe pse mund të jetë e lodhshme, nuk është më e vështirë. Është thjesht mënyrë jetese. it becomes your second nature and stops being difficult. It's just your life. A jeni ju me parimin që t'i shpjegoni çdo gjë pacientit tuaj? Kam parasysh mjek të cilët operojnë në mënyra të ndryshme në profesionin e tyre. Ka nga ata që duan t'i shpjegojnë pacientit gjithçka, edhe në qoftë se këto janë gjëra të vështira, ka nga ata që mendojnë që pacienti nuk është e nevojshme t'i di të gjitha. Sa kohë kjo është një diçka që do të mbetet në dorën e ekipit mjekësor. Ju si operoni, mundoheni t'i shpjegoni pacientit çdo gjë, të paktën gjërat kryesore? You have to be simple to the patient and explain everything. And I'm trying to do so. Just be simple, in plain language, explain everything to the patient. Duhet të jesh i duruar me pacientët dhe t'i shpjegosh gjithçka. Kjo është ajo që unë mundohem të bëj, të flas thjesht dhe t'i shpjegoj gjithçka pacientëve.
Mendoj se ata ndihen më mirë. Ndonjëherë kam kuptuar se kur nuk I shpjegon gjithçka, atëherë mund të krijohen probleme. Unë mundohem të shpjegoj gjithçka dhe kjo është këshilla ime edhe për kolegët. Shpjegojeni gjithçka, tregojeni mbi pritshmëritë, jepini prognozën, çfarë do të bëhet, si do të bëhet, çfarë mund të shkojë keq në disa raste, si do ta rregullosh diçka nëse shkon keq. Duhet t'ia shpjegosh. Sigurisht ndonjëherë mund të ketë vështirësi, probleme në komunikim, si barriera midis gjuhëve. Duhet të gjesh një mënyrë për t'i tejkaluar këto probleme. To bypass this problem. Një procedurë, një operacion, ashtu si çdo lloj sipërmarrje tjetër në çdo lloj profesioni tjetër, mund të mos shkojë siç duhet për disa arsye. Aq më tepër në mjekësi, mënyra se si reagon trupi I pacientit është një ndër arsyet më kryesore dhe nuk është të thënë që gjithmonë një procedurë të shkojë njësoj në pacientë të dyshëm. Po kam përshtypjen doktor Marinakis, edhe mjekët, si çdo lloj profesioni tjetër, kanë ato dobësitë e veta, kanë gabimet e veta. Sa e vështirë është për një mjek të pranojë që një procedurë nuk shkoi siç duhet sepse ai nuk ishte në lartësinë e duhur. Yeah, I think the key for a doctor to become better and better is to self-reflect. So when you have seen a difficulty, you recognize the difficulty, to reflect in yourself and see what has gone wrong, where I could be better. Mendoj se çelësi për një mjek që të përmirësohet është vetë reflektimi. Kur ke hasur një vështirësi, duhet të reflektosh dhe të kuptosh çfarë nuk ka shkuar mirë, çfarë mund të ishte bërë më mirë. A ka ndonjë gjë të cilën nuk e kam bërë siç duhet, ndonjë gjë të cilën nuk e kam shpjeguar siç duhet. Pra, reflektimi të ndihmon që herën tjetër të jesh më I mirë. Sigurisht që në ato raste mendon se mund të kisha bërë diçka më mirë, mund ta kisha bërë diçka ndryshe. Është mirë të reflektosh. Unë kam patur raste në ndërhyrje laparoskopike kur më është dashur ta ndryshoj teknikën e operimit për arsye anestetike, sepse dikush mund të ketë qenë shumë I moshuar, mund të mos e përballonte presionin. Kështu që më është dashur të ndryshoj mënyrën duke bërë një operacion të hapur. Dhe më pas kam parë njerëz të cilët kanë mbetur të zhgënjur për shkak të operacionit të hapur, pasi kanë ardhur tek dikush I cili performon laparoskopin. Unë jam munduar t'i them që nëse e kam bërë diçka të tillë, atëherë ka pasur një problem. Edhe për mua është diçka e vështirë. Për shembull, në Shqipëri komunikoj me pacientët në një ambient krejtësisht ndryshe. Unë mësoj nga kjo gjë dhe mendoj se kjo më ndihmon të jem më I mirë me pacientët e vështirë, me pacientët me të cilët nuk flas të njëjtën gjuhë, me pacientët që kanë pritshmëri më të larta. Të gjitha këto janë pjesë e menys. Do të ndodhin në një ditë apo në një ditë tjetër. Këto probleme nuk do t'i hasësh vetëm në rast se nuk performon operacione të ndërlikuara. Një tjetër faktor që ndihmon është puna me një skuadër të mirë, sepse kur ata kuptojnë punën tënde, merr edhe feedback pozitiv. Ata të thonë, doktor, ti bëre më të mirën e mundshme. Po, tu desh të bëje një operacion të hapur, por bëre më të mirën. I said, yes, doctor, you've tried your best. Yes, you had to open, but you've tried your best. Sa vite u bën që ju operoni? I've graduated as a doctor in 1996. I went to London in 2000. Unë jam diplomuar si mjek në 1996. Kam shkuar në Londër në vitin 2000, në Mbretërinë e Bashkuar që ditën e parë të kërkojnë të performosh një operacion. Më kujtohet dita e parë dhe java e parë në spitalin e Anglisë. Isha në sallën e operacionit dhe instrumentisti më jep mjetët dhe më thoshte, jepi, bëje. Unë thosha, o Zot, çfarë është kjo? Nuk e kam parë ndonjëherë këtë gjë në jetën time. And I did it, and that's how you learn. And that's why that system gets you to learn quickly. Ishte diçka mjaft zbavitëse. Unë e bëra dhe kështu mëson. Kjo lloj metode të bën që të mësosh me shpejtësi. Kështu që kalova vite të tëra si praktikant. Jam marrë me këtë që nga viti 2000. Jam specializuar në nivelet e avancuara për 2 vite në qendrën endoskopike në Mbretërinë e Bashkuar në Sari. Kështu fitova eksperiencë dhe u ktheva në një mësues duke trajnuar edhe të tjerët. Dhe ky vit në Shqipëri ka qenë mjaft intensiv. Kam patur një sër ndërhyrjesh të rëndësishme si histeroskopi apo ndërhyrje të avancuara të laparoskopisë. A training center. And all this year in Albania has been very intense. A lot of surgeries, like a lot of minimal accesses and big surgeries like hysteroscopies. We have done really big numbers of advanced laparoscopic surgery the last year. Të gjitha rastet e karrierës tuaj të deri tanishme kanë qenë raste të suksesshme apo si në çdo lloj fushë tjetër ka pasur raste shumë të suksesshme, raste që nuk kanë arritur atje ku duhet, mbas edhe raste që nuk kanë shkuar mirë. Cili ka qenë momenti më I vështirë? Mendoj që duhet jetë një I tillë që
Ka mbetur akoma në memorie. No, there have been cases that have been converted to open without any doubts. And I said those are not big numbers. And sometimes that's because Jo. Padyshim ka patur raste të cilat janë kthyer në operacione të hapura. Nuk janë raste të shumta dhe ndodh pasi ndonjëherë pajisjet nuk kryejnë funksionin e duhur ose abdomina nuk arrin të përballojë presionin. When I was a trainee, I remember cases that they were really difficult, and that's how you learn. Kur isha praktikant, më kujtohen raste të cilat ishin shumë të vështira. Por kështu mëson dhe siç thash, të gjitha llojet e ndërlikimeve mund të rregullohen. E rëndësishme është që këto ndërlikime të njihen dhe më pas mund të riparohen. Sigurisht që merren masa për t'i reduktuar këto komplikacione. Taking measures to reduce, to minimize complication. Zero complications means zero surgery. Only a surgeon who's not operating won't have a complication. Nëse nuk ka asnjë komplikacion, do të thotë që nuk e bër asnjë operacion. Vetëm një kirurg i cili nuk operon nuk do të përballet me probleme. Sigurisht që në ginekologji është shumë e vështirë të hasësh një rast i cili përbën kërcenim për jetën. Mund të ketë rastet e hemoragjisë masive nga një nënë që vjen për të lindur. Në ginekologji bëhen kontrolle të ndryshme, në mënyrë që të minimizosh problemet. Në Mbretërinë e Bashkuar fokusi vihej tek menaxhimi i riskut dhe kontrollet e shumta të ndihmonin të minimizojë komplikacionet. Por nëse dikush më thotë se nuk ka hasur asnjëherë një situatë të vështirë, atëherë do të thoja që ai nuk ka operuar asnjëherë. Anything going wrong, I never had a difficult situation, I would say, this guy has never operated, he just say that he's a surgeon. Ndër ata të pakt mjek që unë kam pasur të ftuar në këtë studio, njëri prej tyre ka qenë doktor Mentor Petrela, një neurokirurg i njohur në Shqipëri. Mbaj mend një shprehje që më ka thënë. Xhelozia në ambientet mjekësore, në profesionin e mjekut, është më e madhe mbase edhe se në art. Është kështu, në fakt, si janë marrëdhëniet midis një kirurgu dhe një kirurgu tjetër, si mundohen ata të performojnë, të jenë gjithmonë më mirë se kolegët e tyre. Sa ka xhelozi në këto ambiente? Profesionale, gjithmonë. It's something that I really hate. If you ask me in life what you hate, it's jealousy. I don't like it. I don't want to go anywhere near to that. Është diçka të cilën unë me të vërtetë e urrej. Ekziston në ambientet mjekësore? Thonë që është shumë e fortë. E ndjen? E ke ndjerë përpara? I don't have any problems to feel it, but when it comes down to become nasty, then it affects me, it hurts me in a way, it makes me sad. Nëse më pyet çfarë urrej, kjo është xhelozia. Nuk më pëlqen dhe nuk dua as t'i afrohem. Nuk kam probleme me këtë ndjenjë, megjithatë kur kthehet në negative, atëherë në një farë mënyre më trishton, sepse un kam qenë gjithmonë shumë i hapur, veçanërisht me kolegët e mi. Nuk i kam thënë asnjëherë që nuk do asistosh gjatë operacionit. Nuk i kam thënë asnjëherë që nuk të tregoj se si bëhen gjërat. Nuk e kam refuzuar asnjëherë kërkesën për ndihmë, kështu që kur dëgjoj mbas shpinë gjëra të tilla, kjo më trishton. Edhe pse rastet kanë qenë të pakta 1 ose 2 herë. The staff in the hospital, they can recognize that. And I feel... Mendoj, pse ndodh kjo? Megjithatë, stafi i spitalit e kupton kur ndodh diçka e tillë. Në spitalin ku punoj unë, ndjej shumë më tepër dashuri nga stafi dhe pacientët se sa xhelozi, dhe duke patur parasysh këtë, ndihem mirë. Kam dëgjuar 1 apo 2 gjëra të cilat më kanë trishtuar pak, megjithatë kam mesur përpara dhe kam thënë, s'ka gjë, le të vazhdojmë përpara. I don't feel it. I have heard 1 or 2 things that make me reflect and make me a bit sad, but then I moved on and just said, okay, fine, let's move on. Po të mbetemi pak këtu, ju e përmendët pak përpara, mentori, profesori, ai që të mëson, ai që të trajnon, është shumë i rëndësishëm për karrierën tënde. A mund të mendojmë që një profesor jep çdo gjë studentit të tij, ja tregon të gjitha sekretet, apo një pjesë? My perception is when you got something in life, you have to give it back. Perceptimi im është se kur ke marrë diçka të mirë nga jeta, atëherë duhet ta kthesh prapë. I've been appreciated and people gave me things. And I want to do the same. And I feel I'm doing the same. Unë kam marrë shumë në jetë dhe kam punuar shumë, jam vlerësuar dhe njerëzit më kanë dhënë shumë.
Atëherë unë dua të bëj të njëjtën gjë dhe mendoj se po bëj të njëjtën gjë. Është me të vërtetë e trishtueshme nëse nuk e bën diçka të tillë. Unë do të ndihesha krenar nëse brenda pak viteve ata me të cilët unë punoj të ndihen të sigurt se mund të bëjnë më tepër gjëra. Unë do të ndihesha me të vërtet krenar. Ideja se nuk duhet i tregosh njerëzve atë që bën në mënyrë që të jesh i vetmi është një perceptim shumë i vjetër dhe nuk duhet të ekzistojë. E di që ndonjëherë edhe ekziston në disa pjesë të sektorit akademik, kur persona të caktuar ndihen të privilegjuar dhe duan të mbeten të tillë. Nëse ekziston diçka e tillë, duhet të ndryshojë në të gjithë sektorët, jo vetëm në mjekësi, kudo. Ju keni filluar të studioni herët për mjekësi. Pse zgjodhët një specialitet siç ishte ginekologjia, e më pas kirurgjia, laparoskopia dhe gjithë këto specialitete që ju sot i zotroni mirë? Pse? Ishte një vendim i rastësishëm apo një vendim i menduar përpara? When I was in the university, I was very focused within the university. So I want to become a doctor. That was my plan. That was my focus. Kur isha në universitet, isha i fokusuar në faktin se doja të bëhesha mjek. Ky ishte plani im, ky ishte qëllimi im. Dhe kur nuk e kam menduar se çfarë do të bëja. Doja të bëhesha doktor, kaq. Doja të studioja, të kaloja provimet dhe të bëhesha mjek. Nuk doja të humbisja kohë, por doja ta bëja shpejt. And things that I didn't like as such. When I think I have to choose a specialty, sigurisht që kishte gjëra në mjekësi në të cilat unë kisha mangësi dhe gjëra të tjera të cilat nuk i pëlqeja. Kur kuptova se duhet të zgjidhja specialitetin, i pranoja të gjitha idet. Which specialty I could do. And that's why I chose gynecology. And because I was feeling like maybe I radhita të gjitha specialitetet në letër dhe fillova të mendoj se si do të dukesha nëse cilin prej tyre në të ardhmen. Cilin specialitet mund të bëja. Prandaj zgjodha ginekologjin. Në atë kohë nuk ndihesha shumë i pjekur për të zgjedhur dhe ginekologjia ofronte një gamë të gjerë opsionesh. Mund të bësh shumë gjëra në ginekologji si obstetrik, ultrasound, kirurgji, apo të punosh në fusha të tjera, pra ka shumë gjëra. Mendova se po zgjedh një fushë e cila më pëlqen dhe më pas mund të përzgjedh diçka rreth kësaj fushe, atë që më pëlqen më shumë. Kur fillova trajnimin në Londër, nuk kisha një specialitet që të më pëlqente më shumë se të tjerët dhe i shikoja mjekët që bënin punën e tyre si idhuj. Mendoja nëse do të merrem me obstetrik, do të bëhem si ky. Apo nëse do të merrem me kirurgji, duha të bëhem si ky tjetri, dhe kështu vazhdoja. Gjatë kësaj periudhe, kur pash mentorin tim që bënte laparoskopin, mendova se kjo ishte. Këtë dua të bëj dhe kështu dua të bëj. Ka patur njerëz shumë të rëndësishëm për mua që thonin, merru me obstetrik, dhe unë i thoja jo, dua të bëhem si ai. No, I'm not. I'm going to become like him. I'll do minimal access. Sa i rëndësishëm është modeli në mjekësi, ashtu si në çdo lloj profesioni tjetër? E kam parasysh mentorin që ju i referojnë, që ka përcaktuar pak a shumë se çfarë ju keni dashur të bëni. Si ishte ai? Dhe sa i rëndësishëm është modeli që ai ju ka dhënë? It's very important. And as I said, when I'm again, this comes down to the question with a difficult situation, even in obstetrics or Është shumë i rëndësishëm dhe përsëri i kthehemi situatave të vështira. Edhe në obstetrik, në ginekologji apo kur ke të bësh me një pacient të vështirë apo pyetje të vështira të cilat të vënë në një situatë të vështirë, gjithmonë kam patur shembuj në mendjen time për të ndjekur. People have done a lot in their lives. They have written books, they have Kam patur fatin të punoj në shumë spitale në Mbretërinë e Bashkuar dhe të punoj me njerëz të cilët kanë bërë shumë në jetën e tyre. Njerëz të cilët kanë shkruar libra, të cilët kanë modernizuar ginekologjin. Unë kam punuar me këta njerëz dhe kam këto ikona në mendjen time dhe kam menduar se kur të kem vështirësi do të veproj si ata. Mendoj se është shumë e rëndësishme të shikosh dikë se si i bën gjërat dhe ta admirosh dhe të thuash se dua të bëhem si ai. Duhet të kesh një shembull në jetë për të ecur përpara. Sigurisht që vitet kalojnë dhe vetë plakesh, por përsëri ke dikë si model. Mendoj se ne të gjithë profesionistët duhet i kemi këto ikona. E kuptoj, kam parasysh shumë të rinj që kanë pasion për të bërë mjek, po i trëmb mundimi i madh edhe vitet e gjata për të arritur tek profesioni i vërtet, për të arritur të prekin profesionin me dorë, ta bëjnë ëndrrën e tyre realitet. Dhe në fakt, aty fillon
jeta e tyre. Sa shumë duhet investosh për të bërë mjek? A ju ka trembur ju kjo në fillim? Vitet e gjata të shkollës, fakti që kjo do të ishte një ndër gjërat kryesore, nuk do të kishte gjë tjetër në jetën tuaj? Për kushtimin shumë i madh? I think whatever you do in life, you have to want very much to do it. It has to match with you. But for me, it's not just the gift. Mendoj se çfarëdo lloj gjëje që të bësh në jetë duhet të kesh dëshirë për ta bërë dhe duhet të kombinoj me ty. Por për mua nuk është thjesht një dhunti, është vullneti. Vullneti është më i fortë. Pra, nëse ke shumë dëshirë ta bësh diçka, bëje dhe mos dëgjo askënd. Vetëm veten tënde, askënd. Sado vite që të duhen, sado e vështirë të jetë, duhet të kesh qëllim, duhet të kesh strategji, përqendrohu dhe bëje. Por duhet ta dëshirosh shumë, veçanërisht nëse bëhet fjala për mjekësinë e cila kërkon shumë vite, shumë sakrifica, orë të gjata pune. The long hours of work. And you have to want to do it. Nëse të rinj dëshirojnë një gjë të tillë, atëherë duhet ta bëjnë, por duhet të reflektojnë mbi faktin se pse duan një gjë të tillë. Nëse duan ta bëjnë sepse dikush i tha që është një profesion i mirë dhe dikush tjetër i tha se do të bëhen të pasur, unë nuk mendoj se fiton shumë para. I don't see too much money in medicine. I could give her advice to do something different. Të gjithë mendojnë që pavarësisht investimit, të cilin duhet ta marrësh parasysh, sido që ti jesh një mjek, aq më tepër ti jesh një kirurg, është një profesion i sigurt. Paktën ti do të jetosh mirë, do të jesh, po themi, deri diku një 13 vit mesmen, sa i përket të ardhurave. To be honest, I think it is a safe profession. Because if you think anything happens, let's say a war happens, everybody will need a doctor. Për të qenë i sinqert, mendoj se është një profesion i sigurt sepse nëse për shembull ndodh një luftë, atëherë të gjithë do të kenë nevojë për një mjek. Nëse shkon në Afrikë, të gjithë kanë nevojë për një mjek. Nëse shkon në Australi, të gjithë do të kenë nevojë për një mjek. Nëse ndodh një krizë ekonomike e cila përfshin të gjithë sektorët, teknologjinë e informacionit, marketingun e të tjerë, mjekët më pak apo më shumë do të bëjnë të njëjtën gjë. Është një profesion klasik, por është një profesion të cilin duhet të kesh dëshirë ta bësh, përndryshe mund të kthehesh në një person mjaft të trishtuar për veten, për pacientët dhe për të tjerët. A kanë jetë sociale, private, hapësira për t'u argëtuar, për t'u përkushtuar gjërave të tjera mjekët, po të kemi parasysh 3 operacione në ditë, po themi mund të jetë një mesatare kjo, po mund të shkojnë edhe më shumë. Çfarë ndodh me jetën e një mjeku? A duhet ai të jetë gjatë gjithë kohës në spital? Sa e vështirë është kjo? I do. I try to have social life. Is it difficult? It is. I think in all professions this is difficult. It's not just when you're a doctor. Unë mundohem të kem një jetë sociale. Mendoj se në të gjithë profesionet është e vështirë jo vetëm kur je mjek, përveç rasteve kur ke shumë prona dhe e vetmja gjë që bën është të mbledhësh para. Mendoj se të gjithë njerëzit mundohen të mbijetojnë, të jetojnë, të fitojnë para, të punojnë shumë, ndonjëherë edhe me orë të zgjatura dhe kanë pak kohë për jetën sociale. Si një praktikant, kisha më pak orë për veten time sepse duhet të qëndroja gjatë në spital. Punoja natën, flija ditën dhe kjo ishte shumë e vështirë. Mund të bësh jetë sociale nëse mendon se si ta balancosh. Ndonjëherë rri ulur në divan pa bërë gjë fare e kështu kaloj kohën. Nuk harxoj kohë duke dalë, por thjesht rri në qetësi për një orë. Thjesht rri me veten time dhe nuk bëj asgjë. Sometimes I don't miss the social life. I just miss like stay somewhere, sit on the sofa, do nothing at all. That's what I'm missing most of the times. I'm not missing just going out and do something. Sometimes I just miss just be quiet, just for an hour, just be with myself and do nothing at all. But Përqëndrimi është shumë i rëndësishëm në një procedurë kirurgjikale. A ka diçka që një mjek, po themi doktor Marinakis, e përdor për të përqëndruar përpara se të hyjë në operacion, një ritual që ai e ndjek shpesh, sepse është bërë rutinë, sepse mendojnë që operacioni kështu do të eci mirë, sepse kjo e përqendron, i jep më shumë fuqi etj. Especially during the surgery, this is it. It's just the surgery. Nothing else matters, nothing else happens. You don't hear the phone ringing, you don't listen to anybody. Veçanërisht, përpara ndërhyrjes kirurgjikale nuk ekziston asgjë tjetër. Asgjë tjetër nuk ka rëndësi. Nuk e dëgjon telefonin të bjerë, nuk dëgjon askënd. Përqendrohesh tek rasti.
Je si pjesë e një makinerie dhe nuk bën asgjë tjetër. Nuk e di nëse është dhunti apo nëse e mëson me kalimin e kohës, por kështu ndodh. Je krejtësisht i izoluar. Edhe në jetë, fillimisht ndihem mjek, pastaj vijnë të tjerat. First doctor, second all the rest. Në këtë lloj profesioni, për shembull, nar duhet të jesh thonë që duhet të jesh o më i miri ose më mirë të mos jesh fare në këtë fushë. Në mjekësi si është, duhet të jesh patjetër më i miri? Apo edhe për të dytin e për të tretin ka vend? I don't think there's a chart for medicine. Okay, there's no top 10 for medicine. Nuk mendoj se ekziston një grafik për mjekësinë. Nuk ekziston në 10 është ja më e mirë në mjekësi. Në mjekësi ka vetëm një qëllim, cilësia e përkujdesjes dhe të bësh më të mirën për pacientët. Ky është qëllimi numër 1. Kryesori është pacienti, më pas në vend të dytë vjen mjeku. Pra të gjithë doktorët janë në vend të dytë. Nuk shoh asnjë mjek në vend të parë pasi ai i përket pacientit. E kuptoj. Ka ecur sot mjekësia dhe cila është një ndër problematikat më kryesore sot të mjekësisë, po e kam fjalën edhe për sektorin tuaj, të cilin ju mbuloni. Cilat janë shqetësimet më të mëdha? Po themi gjërat aty ku kanë mbetur edhe kërkohet një energji më shumë për të ecur përpara. When I was in the university, I was dealing with, I was feeling that I was learning only oncology, that there's nothing else. Kur isha në universitet, mendoja se nuk po mësoja asgjë tjetër përveç onkologjisë, pra kanceri. Ky ishte problemi i vetëm. Sigurisht që unë mendoj se problemi kryesor sot në botë është kanceri dhe mënyra se si ne e trajtojmë atë, si mund ta kurojmë. Ka patur përparime në këtë fushë, megjithatë unë do të fokusohesha në atë çka duhet të bëhet në Shqipëri. Dhe për mendimin tim, në Shqipëri ka nevojë të parandalohet. Në Shqipëri faza e parandalimit është shumë mbrapa, veçanërisht tek femrat. Shumica e femrave, të cilat pyeten nëse kanë bërë një test mbi kancerin, përgjigjen se nuk e kanë bërë, ose e kanë bërë para 5 apo 8 vjetësh. Ky është një problem. No, I've never done, or I've done 5 years ago, 7 or 8 years ago. This is a problem. So we see pathology here we have never seen anywhere else because Patologjit në Shqipëri nuk i kanë parë në asnjë vend tjetër, pasi njerëzit e kanë lënë veten pas dore. Femrat nuk kanë bërë atë që duhej bërë. Pavarësisht përparimeve në mjekësi, nëse nuk mundohemi ta parandalojmë dhe të kemi një sistem të mirë parandalimi, atëherë jemi shumë mbrapa. Do t'i këshilloja të gjitha femrat që të bënin një vizitë çdo vit tek ginekologu për të bërë një pap test, një ultrasound. Parandalimi është gjithçka. Femrat në moshë riprodhimi duhet të kontrollojnë sistemin e tyre riprodhues, të kontrollojnë kapacitetet e tyre riprodhuese. Mos i lindni fëmijët në një moshë të vonë. Nëse duan të bëjnë karrierë dhe të kenë fëmijë më vonë, atëherë duhet të kontrollojnë kapacitetet e tyre riprodhuese. Pra, parandalimi është gjëja kryesore në mjekësi dhe sigurisht, sa më shumë që të investohet në këtë drejtim, aq më mirë është. And of course, more we invest in medicine, better it is. A mund të parandalohet çdo gjë? A mund çdo lloj patologjie të parandalohet, në sidomos sa i përket shëndetit riprodhues të femrave? Cilat janë ato patologji që mund të parandalohen, dhe ato të cilat janë pak më të vështira për të parandaluar? There's no 100% in medicine. But let's say for cervical cancer, we have reached nearly to 100%. So if you do cervical screening every year, you reduce the chance to get cervical cancer, for example. Nuk ka gjëra 100% të sigurta në mjekësi. Megjithatë, kanceri në pjesën e poshtme të uterusit është pothuajse 100% i parandalueshëm. Pra nëse kryen testet çdo vit, atëherë redukton mundësinë për të patur këtë lloj kanceri. Në organet riprodhuese problemi kryesor është plakja e vezoreve. Një femër në të 40-tat, madje edhe në të 50-tat, mund të duket e re, por vezoret jo. Pra ky është një problem sepse vezoret nuk mund të rinohen dhe kjo është gjëja kryesore në sistemin riprodhues të femrës, pasi është diçka të cilën nuk mund ta ndryshosh. Ndonjëherë nuk mund të bësh asgjë mbi këtë problem përveç se të kërkosh femra më të reja për dhurim vezoresh. Duhet ndryshuar perceptimi se mjekët ose teknologjia do të ndihmojë. Do t'i jap zgjidhjen e madhe një femre në moshën 42 vjeçare dhe mendon se s'ka gjë pasi është në moshën e duhur për të patur fëmijë. Nuk është kështu. Mjekësia mund të ndihmojë në sektorin riprodhues, por nuk mund të shkojë kundër natyrës. Duhet të respektojmë natyrën dhe të bëjmë gjërat në mënyrën e duhur duke u fokusuar tek parandalimi. Reproductive sector medicine can help, but it cannot go against the nature. We have to respect the nature, and we have to do things on the right time, and we have to focus on prevention.
Mbetemi pak këtu, pas publicitetit do të flasim pikërisht për këto. Sot shohim gra deri mbi 60 vjeç që bëjnë fëmijë. Absolutisht është realizimi i ëndrrës së çdo nëne të ketë një fëmijë në çfarëdo lloj moshe, po sa e rëndësishme është të bëhen fëmijët në moshë të hershme dhe cilat janë risqet për lindjen e fëmijëve pas të 40-ave. Do të diskutojmë me doktor Marinakis edhe shumë kuriozitete të tjera. Qëndroni. Jemi rikthyer të vi në jetë një jetë e re, një bebe kaq i bukur sa ky që është në foto. Gjithashtu është e rëndësishme të jetë i shëndetshëm. Cilat janë risqet, po flisim me doktor Marinakisin, e të bërit fëmijët vonë, që ka filluar të jetë një realitet i pa diskutueshëm në kohët e sotme. Karriera, shtyrja e moshës së lindjes, shtyrja e vendimit për të bërë një fëmijë. Shkenca ka ecur përpara, po ashtu siç e tham edhe pak përpara, jo maksimalisht. Ne nuk mund të shkojmë kundër natyrës. Cilat janë risqet e shtatzanive pas të 35-ave? These days, 35 sounds young, to be honest with you. 35 sounds like normal age for a woman to have children. But is it normal? No, I would say below 35 is much better. Në ditët e sotme, mosha 35 vjeçare duket e re, duket një moshë e përshtatshme për femrat për të pasur një fëmijë. Do të thoja se është shumë më mirë për femrat poshtë moshës 35 vjeç. Në rast të kundërt, mund të ketë rrezikje për beben ose për nënën. So the woman's body can still cope well, and even a woman can have a normal, natural delivery. Rrezikjet e nënës janë më pak të vështira pasi edhe në moshën 35 vjeç apo 40 vjeçare, trupi i nënës e përballon mirë lindjen dhe femra mund të ketë një lindje normale dhe natyrale. Rrezikjet e fetusit janë të mëdha pasi mosha është e lidhur me anomalitë e kromozomeve. Pasi vezët kanë qëndruar për një kohë më të gjatë dhe ka më tepër mundësi për të dalë jashtë kontrollit dhe të shkaktojnë anomalitë tek fetusi. Ky rrezik rritet pas moshës 35 vjeç. And see if this is likely to happen or likely not to happen. So it's something that modern medicine, Rreziku është aty dhe mund t'i ndodhë edhe femrave më të reja, megjithatë ekziston një mënyrë për të parë se sa probabilitet ka që të ndodhë. Mjekësia moderne, mjekësia e fetusit mund t'i jap një përgjigje çifteve se sa mundësi ka që bebja e tyre të ketë anomali të kromozomeve. Për më tepër ka edhe teste të cilat ndihmojnë për këtë. Teste të cilat bëhen gjatë periudhës së shtatzanisë dhe shohin se si është gjenetika e bebes. Tashmë kjo mund të bëhet edhe nëpërmjet testeve të gjakut dhe njerëzit mund të kuptojnë se çfarë po ndodh me kromozomet e fetusit. Merret gjaku i nënës dhe aty kërkohet përqelizat të fetusit. E analizon dhe merr një përgjigje. Nuk është e saktë 100%, por është përsëri mjaft e mirë me saktësi 98 apo 99%. Ajo çka dua të them është se edhe pse unë i këshilloj femrat që të kenë fëmijë përpara moshës 35 vjeç, edhe pas kësaj moshe ka mënyra për të kuptuar, për të parashikuar atë që mund të ndodhë dhe për të vepruar. Although I would advise women to get pregnant earlier, there are ways to see what's going on, to predict what's going on and to act. Çfarë ndodh me pas të 40-ave? Risqet, pavarësisht se in vitro sot është një nga rritet më të mëdha të shkencës, por çfarë ne nuk e kemi arritur dot akoma në këtë drejtim për të siguruar një shëndet të plot të bebes lindur nga nëna, po themi që mbase edhe kanë kaluar periudhën e menopauzës. Let's try to distinguish things. First of all, you have a woman like over 40 getting pregnant naturally without IVF. It can still happen. It's Le t'i ndajmë gjërat. Së pari kemi një grua mbi 40 vjeç e cila mbetet shtatzan në mënyrë natyrore. Është gjë që ndodh. Deri në moshën 45 vjeçare femrat mund të mbeten shtatzan në mënyrë natyrore edhe pse shanset janë më të vogla. E kemi parë këtë gjë nëpërmjet studimeve demografike në popullata të cilat nuk mund të marrin kontraceptiv si në Bangladesh apo vende të ngjashme. Është vënë re se ka një rënje të fertilitetit, ka një rënje në ngjizje, pra ka një rënje të ndjeshme pas moshës 40 vjeç, por megjithatë mund të ndodhë. The woman's body is not really cannot very well adapt to the pregnancy, so there are risks like... Siç e thash, ekziston rreziku i anomalive të kromozomeve, e cili mund të vlerësohet. Sigurisht që trupi i femrës nuk përshtatet me thjeshtësi ndaj shtatzanisë.
Femrës mund t'i lindin probleme të tilla si presioni i lartë i gjakut ose diabeti gjatë shtatzanisë. Ekziston një mundësi e lartë për të mos patur një lindje normale dhe të nevojitet operacioni cezarian. Pra, ka disa gjëra në të cilat duhet treguar shumë kujdes, por sigurisht është një shtatzanim me rreziqe të larta. Një grua e cila kryen një fertilizim in vitro pas moshës 40 vjeç me vezët e saj nuk është shumë e ndryshme nga një femër e cila mbetet shtatzan në mënyrë natyrale. Nuk ka shumë ndryshim. Fertilizimi in vitro thjesht ndihmon në tejkalimin e disa problemeve, po kur femra mbetet shtatzan, trupi do të reagojë në të njëjtën mënyrë. Sigurisht do të ketë mjekime më të shumta për ta mbështetur. Megjithatë do të gjendet në të njëjtën situatë si femrat e mbetura shtatzan normalisht. Nëse i kthehemi dhurimit të vezëve, ajo çka ne bëjmë është marrja e vezëve nga një femër më e re. Kjo do të thotë se fetusi do të jetë si ai një femre më të re. Kështu që shanset për të patur anomali kromozomike do të jenë shumë më të pakta se sa ky problem është i lidhur me moshën e nënës. Por përsëri trupi i nënës do të reagojë si trupi i një 40 vjeçareje dhe përsëri do të jetë një shtatzani me rreziqe të shumta. Do të jetë një shtatzani ku femra mund të preket nga diabeti, hipertensioni apo komplikacione të tjera. Pra duhet të monitorohet me shumë kujdes nga mjeku specialist. Slim chance to have a vaginal delivery and all these things. So it has to be very, very close monitored by the obstetrician. Në Shqipëri nuk është një debat apo një diskutim me zë të lartë, aq më tepër ndërmjet mjekëve, po të gjitha nënat që janë përpara një lindjeje gjenden përballë dy opsioneve. Ta lindin në mënyrë natyrale apo ta lindin me operacion. Jo laparoskopi, po e kam fjalën për operacion për cezariani, sepse laparoskopia është një gjë e pamendueshme për të lindur një fëmijë. Ka një lloj informacioni që në vendet e zhvilluara mjekët, ginekologët stimulojnë më tepër lindjen natyrale. Ndërkohë që në Shqipëri gjithmonë më tepër lindjet po bëhen në mënyrë jo natyrale, po themi me ndërhyrje kirurgjikale. Si është më e mira? Pse njëra dhe pse tjetra? Cilat janë avantazhet dhe rrisqet e secilës prej tyre? This is not only Albanian thing, it's a Greek thing as well, it's a Latin thing, a Mediterranean thing, Balkan thing, and you can see it's much different than the West European countries, that the Anglo-Saxons, like Canadians, Australians, New Zealand, there is a trend more towards cesarean section in the countries where we live, and there is a trend in the westernized world. Kjo gjë nuk ndodh vetëm në Shqipëri, por edhe në Greqi. Është diçka latine, mesdhetare, ballkanike dhe mund të shikosh që është shumë e ndryshme në vende të tjera të Europës perëndimore, në vende anglosaksone si Kanadaja, Australia, Zelanda e Re. And for the mother it's more beneficial because the mother does not have a surgery. Cesarean, it is a surgery. Ekziston një farë trendi më tepër i fokusuar tek operacionet cezariane këtu ku jetojmë. Ndërkohë që ekziston një trend në botën perëndimore për të patur një lindje normale. Unë jam në favor të lindjes normale. Është më mirë. Si fillim është diçka më e mirë për fëmijën dhe për nënën, është më fitimprurse pasi nuk kryen një ndërhyrje kirurgjikale. Operacioni cezarian është një ndërhyrje kirurgjikale dhe si tillë ka rreziqe që edhe mund të ketë ndërlikime. Problemi nuk është vetëm tek lindja e parë, por tek lindjet e radhës. Pra kur femra kërkon të ketë 3 apo 4 fëmijë. Sa më shumë operacione cezariane të kesh, aq më shumë rreziqe ka. More of those pathologies which can be serious in terms of like bleeding during the cesarean section or having Kohëve të fundit kemi mësuar gjëra të çuditshme që brezi i mëparshëm i mjekëve nuk i kishte menduar, si për shembull dëmtimi i placentës, i cili shkakton probleme të shumta. Kemi hasur shumë më tepër patologji të cilat mund të jenë serioze. Hemorogjia dhe ndonjëherë histerektomi për të shpëtuar jetën e nënës. Pra duhet të jemi më të prirur për një lindje normale. Megjithatë, qëllimi duhet të jetë dëshira e femrave dhe ajo që është më e mira për shtazaninë e saj. Kur je rritur në një kulturë ku të gjithë mendojnë se duhet të kryesh lindje normale, sigurisht që ndikohesh. Por ndonjëherë gjërat edhe mund të shkojnë keq. Pra duhet t'i përzgjedhësh mirë rastet. Ka raste kur është i nevojshëm një operacion cezarian. Pra nëse një grua dëshiron një lindje normale, por ka komplikacione, atëherë duhet të kryet një lindje cezariane. A cesarean section, should have a cesarean section. All women should try for vaginal delivery unless there's a contraindication, and if it's not successful, then move to the cesarean section.
E ke vënë re që është shtuar shumë zgjedhja e nënave për lindjet cezariana? Se janë dorëzuar nënat e reja? Apo, po themi, ato që bëjnë gati për të lindur një fëmijë? U duket pak si më komode të lindësh në mënyrë cezariane, më pak dhimbje, më pak presion. I mean, we have to respect the woman's choice. When a woman chooses that that's the way I want to deliver, we have to respect the woman's body. Duhet i respektojmë zgjedhjet e femrave. Kur nëna vendos se kjo është mënyra që do për ta sjellë në jetë një fëmijë, atëherë duhet ta respektosh trupin e femrës. Është ajo që vendos se çfarë do të bëjë me trupin e saj dhe këtë duhet ta respektosh. Por që një femër të marrë një vendim, ajo duhet të ketë informacionin e duhur. Ajo çka unë bëj zakonisht është që t'ja jap këto informacione, këto fakte të tjera, fakte të përgjithshme. Këto të dhëna të cilat nuk janë të mia, por të personave të cilët merren me këtë punë, të atyre që kanë kryer studime dhe kanë analizuar të dhëna nga spitalet. Duke ju kthyer shtazanistë, duhet t'i individualizosh dhe t'i thuash që ky është vendimi yt. Pra duhet t'ia shpjegosh më parë. Pasi ja shpjegon, duhet t'i lësh që të reflektojnë dhe të vendosin. Ka një pjesë të opinionit publik që mendojnë që për mjekët, për ginekologët është më e thjeshtë të lindësh me cezarian sesa të lindësh në mënyrë natyrale. Është e vërtet kjo? A ka më të thjeshtë një ginekolog të kontrollojë një lindje, të minjanojë sa më shumë riskje të lindjes kur është me cezarian lindja? Apo vështirësia qëndron njësoj në dy rastet? In terms of lifestyle, you go to the hospital, 10 o'clock you have a cesarean section, you're doing it, and then you finish, you're gone. Logically, yes. Për sa i përket mënyrës së jetesës, shkon në spital, thua që do një operacion cezarian, e bën dhe ikën. Logjikisht po, por unë punoj me shumë njerëz dhe mund t'ju tregoj për ginekologët me të cilët kam punuar në spital. Ata janë njerëz shumë të dedikuar, janë njerëz të cilët qëndrojnë gjithë natën që femra të lindë në mënyrë normale, nëse trupi i saj ja lejon një gjë të tillë. Nëse ajo ka zgjedhur një lindje normale, atëherë do të qëndrojë aty për t'ia plotësuar kërkesën. If she has chosen to do it, they will stay there to do it. Your logic will say, okay. Logjika tjetër është se do të bëj një operacion cezarian dhe më pas iki. Eksperienca ime në mjedisin ku punoj është se diçka e tillë nuk ka ndodhur. Ne përqendrohemi në dëshirat e femrës dhe në atë çka ajo mund të bëjë. Në krahun tjetër, eksperienca ime më ka treguar se kur bën gjëra të panevojshme, atëherë gjërat shkojnë keq. And on the other hand, my experience has shown to me when you do unnecessary things, that's when things will go wrong. Doktor Marinakis, ju e vini nga Greqia, keni studuar për një kohë shumë gjatë në Angli, po besoj e njihni shumë mirë, pak a shumë se si është zhvilluar mjekësia, niveli shëndetësor në këtë sektor, në sektorin e ginekologjisë. Kush është lider sot në ginekologji nga vendet e zhvilluara? Kam fjalën Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Europa, në rajonin ton, kush është më mirë dhe pse? Well, in Europe, në Europë përgjigja është e thjeshtë. Britanikët janë të parët. Pse? Çfarë kanë bërë britanikët për të qenë lider dhe pse janë më mirë britanikët se francezët? Bëhet diçka më tepër atje? Një ndërhyrje që nuk bëhet në vende të tjera apo niveli i mjekëve është më i mirë? if you look, it's easy. If you go and look at the ranking of the universities, for example, you will see that the highest ranking in the university, which Nëse shikon pozicionimin e universiteteve, atëherë do të shikosh që të parët janë universitetet amerikane dhe britanike. Në 10 më të mirë të universiteteve do të shikosh që 4 apo 5 janë britanik dhe amerikan. Pjesa tjetër e vendeve europiane janë shumë larg këtyre shteteve. After them, so speaking academically, they provide more research, more knowledge. These are the facts, just looking at the universities. So you have Oxford, you have Imperial, you have Cambridge. Duke folur në mënyrë akademike, mund të them se atje ka më tepër kërkime dhe më shumë dije. Këto janë faktet thjesht duke parë universitetet. Pra kemi Oxfordin, Cambridge, ato janë më të mirët, janë liderët. Po të shikosh kërkimet aktuale, atëherë ato janë liderët. Unë kam punuar në spitalin St. Mary's dhe kam parë që edhe Flemingu ka punuar aty, njeriu që shpiku penicilinën.
Mendoj se ata janë liderët e këtij sektori dhe udhëheqin sepse janë shumë të drejtë në atë që bëjnë, në mënyrën se si e sigurojnë mjekësinë. Çdo gjë është transparente dhe kjo gjë e ndihmon shkencën. Everything is very open. There's transparency. And this helps the science when there is transparency. France, they are very good as surgeons. They're very good in minimally invasive surgery. They have Franca ka kirurg mjaft të mirë, ka spitale mjaft të mira dhe qendra për të praktikuar në Strasburg. Në Francë japin shumë para për operacione kirurgjikale të lehta, pra ata janë shumë mirë në operacione. Por mendoj se kur kombinon fushën e obstettrikës me ginekologjin, atëherë britanikët udhëheqin në këtë sektor. Në rajonin ton, Italia, Greqia... Italy is not Balkan, isn't it? So Italy is... Në mesdhe, e shohim pak më gjerë se Ballkani. In Mediterranean area, which is Italians are very good academics. They're very strong in academics. Në zonën mesdhetare italianët janë akademik shumë të mirë. Unë kam një besim shumë të madh tek mjekët grek. Kur ata bëjnë një punë, e bëjnë shumë mirë dhe kudo që të shkosh në botë, në New York, në Londër apo Australi, do të shikosh që ka mjek shumë të mirë grek. You go in London, you go in Australia, you will find good Greek doctors. In Greece, you will find good doctors. Edhe në Greqi do të gjesh mjek vendas shumë të mirë. Edhe pse sektori shëndetësor në disa zona në Greqi mund të jetë problematik, mjekët janë shumë të mirë. Unë jam krenar për kolegët e mi grek dhe jam i sigurt se edhe ju keni mjek shumë të mirë. Ky është perceptimi im. Must be having very good doctors too. So I haven't done this survey. This is my perception. Of course, I ask for your perception. But në qoftë se një grua sot ka një problem, a mund ajo të zgjidhë të gjitha problemet me shëndetin e saj riprodhues, të gjitha llojet e patologjive në hapësirën shqiptare? Apo ende i duhet të shkojë jashtë për të zgjidhur problemet me shëndetin e saj? Si mendon, çfarë faze kemi arritur? We are having a very strong unit in our hospital. It's a very strong reproductive unit, IVF unit. I will say it's really silly to go overseas. Në spitalin ton kemi një ekip shumë të mirë për sa i përket fushës së riprodhimit, ekip për fekondimin in vitro. Do të thoja se është me të vërtet budallallëk të udhëtosh jashtë shtetit pasi niveli i ekipit ton është me të vërtet i lartë. Nëse njerëzit do të kuptonin se çfarë mjekësh kemi në ekipin ton, atëherë nuk do të largoheshin. Mjekë të cilët kanë patur një karrierë shumë të gjatë jashtë shtetit, janë shumë të suksesshëm, shumë të mirë dhe shumë të ditur. Ata dalin direkt në temë. Pra do të thoja mos udhëtoni jashtë shtetit, por e jani në spitalin ton. Po shkojmë pak a shumë në fund. Është një pyetje që pak a shumë mua bëj të gjithë mjekëve për shkak të profesionit që ata kanë. A ka diçka që e trëm doktor Marinakisin? Çfarë mendon doktor Marinakis për vdekjen? Njerëz që punojnë për ditë për jetën, a kanë frikë nga vdekja? I have been scared about the death. I have passed this. I think I was in an age, in a certain period of my life. Unë kam qenë i friksuar nga vdekja, por e kam kaluar. Në një periudhë të caktuar të jetës kam menduar për këtë dhe ishte diçka që më friksonte disi. Megjithatë jo më. Ndoshta është pjesë e specialitetit që kam zgjedhur, pasi ai ka të bëjë më pak me vdekjen, por me jetën. Mundohem të mos mendoj për këtë. And maybe it's part of what I've chosen this specialty because it has nothing, the specialty has less to do with death, it has to do with life. I try not to think about it. Mjekët ka një moment në të cilin dorëzohen. Jo çdo gjë varet nga mjeku, jo çdo gjë varet nga doktori. Ka një moment ku të gjithë thonë ka diçka më të madhe se sa ne, ka diçka më të madhe, fillojnë edhe dyshojnë apo mendojnë për ekzistencën e Zotit. A mendon se Zoti ekziston? Of course, I believe there's something there, and people name it in different ways, and there is something that we have to respect. We have all think that we are humans and something above us, and we have to believe that. Besoj se është diçka atje dhe njerëzit i vënë emra të ndryshëm. Ekziston diçka të cilën ne duhet ta respektojmë. Të gjithë ne jemi njerëz dhe ekziston diçka pozitive mbi ne. Nuk është një qenie që na vështirëson gjërat. Dua të mendoj se ka diçka e cila na i bën gjërat më të thjeshta, e cila na ndihmon. Kur shikon një katastrofë apo një fatkeqësi, duhet të mendosh se ka një arsye për këtë. Dhe diçka më e mirë do të lindë nga kjo katastrofë.
Besoj se ka një Zot. Besoj se ekziston një forcë në natyrën ku ne jetojmë. Ndonjëherë ndodhin gjërat të cilat nuk na pëlqejnë, megjithatë duhet të shikojmë se çka përpara. Around us, if it's something that we don't like, but try to work it out and see what will happen next. Doktor Marinakis, a ka diçka, një synim të cilin do të arrije, për cilin po punon, një gjë që akoma nuk e ka arritur dot? Cila është sfida juaj e radhës në profesion? We all have goals, and we all have. I think challenge is a bit different. Is a bit different. We all have goals. And I have a goal. I want. Të gjithë ne kemi qëllime. Mendoj se sfida është pak e ndryshme nga qëllimi. Unë kam si qëllim të punoj, të jap, të ofroj atë çfarë kam mësuar. To say I'm here, I can do it. I can do it this way. Them, unë jam këtu, mund ta bëj. Mund ta bëj në këtë mënyrë dhe dua të vazhdoj ta bëj këtë gjë. Për sa i përket sfidës, ne na duhet të përballojmë çdo ditë sfida në punën tonë. Nëse nuk ka sfida, atëherë jeta bëhet e mërzitshme. Completely boring. So I think we have been miserable if there are no challenges. But we have to be positive about these challenges and try to work it out. Mendoj se do të ishim të mjeruar nëse nuk do të kishim sfida. Megjithatë duhet të tregojmë pozitiv përballë këtyre sfidave dhe t'i zgjidhim. Ajo çfarë na ndihmon janë njerëzit që kemi pranë. Të gjithë kemi nevojë për ndihmë, pra kemi nevojë për njerëz që të na qëndrojnë pranë. Kemi nevojë për njerëz për krah nesh për të ecur përpara. Nëse jemi vetëm, atëherë nuk ja dalim dot. Nuk është shfaqje për një person të vetëm. Nuk është diçka e bukur të jesh vetëm kur ke një qëllim. Mendoj se kur ke një qëllim të saktuar, edhe sfidat janë më të lehta për t'u përballuar. They're looking much easier to face. Një ëndër? Yes, I have dreams, and I do have dreams. Po, kam ëndra. Më pëlqen të bëj pushime të këndshme, pranë detit dhe thjesht të relaksohem, të kaloj kohë të bukur. Kjo është një ëndër. Dua që njerëzit rreth meje të jenë të shëndetshëm. Besoj se kjo është ajo për të cilën kemi nevojë. Kemi nevojë për pak fat, të jemi të shëndetshëm dhe të vazhdojmë përpara. This is I think what we need. Okay, we need a little bit of luck, being healthy, and then just carry on. Doktor Marinakis, unë falenderoj shumë që gjetët ka për të folur me publikun tonë, duke marrë parasysh sa ngjeshur është agenda juaj dhe të uroj shumë sukses. Uroj që të gjitha ndërhyrjet të jenë suksesshme edhe më shumë gra. Shqiptare dhe jo vetëm, të jenë më të shëndetshme në jetën e tyre. Faleminderit që ishit me ne. Thank you very much indeed, and it's been Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi që isha me ju. Mos harroni dashur miq, bisedën me doktor Marinakisin do të keni mundësi ta ndiqni të ritransmetuar të shtunën në orën 23, njëkohësisht ta gjeni edhe në faqen tonë të internetit, oranews.tv. Faleminderit që na ndoqët. Natë mirë.